Bizneset e bar kafeve që nuk mund të shfrytëzojnë ende hapësirat e brendshme të tyre vijojnë të përballen me mungesë të punës. Madje shumë biznese nuk po shfrytëzojnë dot as hapësirat e jashtme, pasi qytetarët nuk i frekuentojnë më si para pandemisë. Shtimi i rasteve me COVID-19 javët e fundit ka bërë që puna të mungojë akoma edhe më shumë. Ndonë se në të qytetin e Klosit ende nuk ka asnjë rast të shfaqur me COVID-19, shumë biznese, kryesisht bar kafet, nuk kanë klientë. Një rast i tillë është edhe për këtë biznes, pronari të cilit shprehet se qytetarët po hezitojnë çdo ditë më shumë të frekuentojnë lokalet për shkak të rritjes së rasteve të prekurve me koronavirus. Biznesi, siç e shikoj vetë, është nuk ka nevojë për koment. Ka një rënje totale të punës. Me gjitha edhe njerëzit janë distancu nga frika e Covidit. Nuk bashkohen, nuk rrinë grumu, kanë frikë pinë kafe, dikush vjen me maskë, dikush lëviz pa maskë, sa të shofi njëri pa maskë, largohen ata me maskë. Janë disa faktorë që ndikojnë në këtë, si shpo shkojnë gjonat, edhe në bas numërit që porritë dhe ditë, avash jemi drejt në bylljes. Pas disa ditësh në qarku ndibër këtë të shtunë nuk u raportua për raste të reja të infektuarish me COVID-19, duke mbetur deri tani me vetëm 18 raste aktive të shpërndara në bashkitë Dibër, Bulqiz dhe Matë.